Niche Shore, do kemi konvente në partë televizjes dhe të partisë së re politike, dhe jam shumë i shpune e gjatë e vështirë, është një rrugëtim i gjatë, nuk shohim sigurisht zgjedhjet e ardhshme janë të rëndësishme, po shkojmë për te zgjedhjet e ardhshme. Pra, mundësia do të shoh Gjendja mundësitë e edhe këtë që saj ka jo në ndodhur. 2025, ndoshta pas 4 viteve. Jo, do i shohim Okay. edhe në 2025, absolutisht zgjedhjet e ardhshme janë një test i rëndësishëm për partinë që po krijojmë. Ajo që kërkoj të them është që nuk është një lëvizje politike që synojnë që unë të zgjidhem deputet apo unë edhe dikush tjetër të zgjidhet deputet, nuk është kjo ajo që synojnë. Synojnë shumë më shumë. Por jemi të vetëdijshëm që gjendja është shumë e vështirë dhe niveli i lirisë së media, i demokracisë në vend është nuk e ndihmon, le të themi, nuk i ndihmon partitë e reja politike. Por unë prapë jam shumë optimist dhe prandaj po them që thjesht do doj kohë, thjesht është e kohë. Ju kuptoj, me që përmendët Punë lëvizjet edhe e konkurse. reja, me kë gjeni më shumë veten, zoti Shehaj, afër kujt më shumë parti e gjeni veten, sepse kanë dalë disa parti të reja, krijuar rishtazi, por edhe vite më parë, mundësia ku e sheh më shumë veten? Patyshim e djathtë, nuk Mundësia është diskutohet. një lëvizje, është një parti politike e djathtë, absolutisht e djathtë. Po do Në bashkëpunojmë me momentin Partinë nuk është Demokratike? momenti. Shiko, si që ta është jemi në fazat e Okay. fillimit të krimit të partisë politike dhe shumë e vështë, nuk mund të flasë unë, tani akoma nuk kemi zgjedhur strukturat nuk e partisë, si mund të flasë unë për aleanca të mundshme. Zoti Shea, është diçka që kam vënë dhe kam pyetur edhe eksponentë të partive të tjera të reja, të cilat në këtë periudhë po pranuan më shumë nga qytetarët. Kemi pasur vite më parë ku dilin partitë të reja, përjashtoi LSI-n, cilat, garonin pas zgjedhjeve më pas zhdukeshin. Dhe nuk kishin asë mbështetje qytetarësh. Por këto lëvizje të reja të krijuara së fundmi, si mundësia, si nisma thurja është pak më vjetër, po Lapaj, Qori, duke si ku po gjenë mbështetje të qytetarët, pra kanë ndryshuar diçka në mentalitetin e votuesve, apo jo? Kur ojtë ke ndryshuar, E, kur prap, votuesve unë mbetën jam për të parë në zgjedhje, ndjes, të qytetarëve, do thoja. Po, sigurisht, qytetarë duan ndryshim, duan figurat të reja, duan partit të reja, duan ndryshim të klasës politike. Po një gjë është të duash, të tjetër gjë është pastaj ditën e zgjedhjeve. Mos harojmë që nuk kemi afër zgjedhjeve, dhe pavarësisht se çfarë diskutohet, se pengon ndryshimin e klasës politike, apo të rinovimit edhe të partive politike, nuk është sistemi zgjedhor, në fakt se diskutohet shumë për sistemin zgjedhor. Ajo që pengon është e para aksesi në media, po jo vetëm tani në këtë periudhë, por në prag të fushatës elektorale dhe gjatë fushatës elektorale, dhe dyta janë mundësitë financiare të partive tradicionale që janë shumë të mëdha se ato të partive të vogla. Dhe kjo është ajo që pengon rinovimin e klasës politike. Kjo është arsye kryesore që e pengon atë. Janë mjetet financiare, është problemi i madh i politikës dhe i demokracisë në Shqipëri, është financimi i partive politike. Dhe shë, si e shini partin tuaj, ish partin tuaj, ndjes, më mirë apo më keqë se momente që ju larguat? Preferoj mos të komentoj ndihmën e ish partin tim, si qojtë aty. E kuptoj. Okej, okay, është gjitha juaj do të lishe drejt. Do të shihet duke u ndalur edhe një herë tek historia e amnistisë. Atë ende do të jetë padyshimi te Perlanca, duke kthehen më një herë tek amnistia, sepse shumë kush me drejt thotë ju kritikoni mazhorancën, por duhet kritikoni edhe kolegët tuaj të opozitës që e votuan atë amnisti, sepse për sa kohë kritikoni, dikë duhet të kritikoni gjithë, mos mbani vetëm një krah. Nëse unë do kritikoja të gjithë, do rria tërë ditën duke kritikuar, që për të në listën e atyre që Po, duhet të jo, është mirë të kritikojnë, kritikoni për nuk sa është vetëm kohë, po, opozita. Kështu që padyshim është mazhoranca e para, por edhe opozita që e votoi. Nuk është, po përveç maxhorancë, opozitë, shoqëri civile, media, po nuk është rolim ky i kritikusit. Unë po them thjesht, po vë në dukje, se si qeveria gënjeu opinionin publik. Ju tha ka 4 muaj, më shumë se 4 muaj që thotë duhet një amnisti, dhe duhet një amnisti dhe nuk e shtytën sepse në fakt qëllimi nuk ishte amnistia në vetvete, po qëllimi ishte lirimi i të korruptuarve dhe të dënuarve nga GJKK. Si që thash, nuk duhet të ndalojmë tek amnistia. Këtu nuk është një çështje. Problemi nuk është vetëm amnistia. Amnistia është hapi i parë në luftën që qeveria dhe maxhoranca i ka shpallur drejtësisë. Sa më shumë drejtësia kërkon të preki të paprekshmit, aq më shumë maxhoranca do reagojë.
qa do bëj majoranca? Sigurisht atje ku ka nevojë do vetë kërkoj vota për tej atyre që ka, kështu që por aktori kryesor, iniciatori, përfituesi, projektuesi i kësaj është qeveria, është majoranca. Dhe tani un jam mësuar të merrem me thelbin e problemit dhe mos të merrem me elementët dytësorë.